Në rajonin e sektorit të punëve të brendshme në Tetov, dje nga ora 8 deri në orën 20, zyrtarët policorë të SPB Tetov kanë kryer aksion kontrollues për shpejtësi, në të cilin janë shqiptuar gjithsej 26 masa. 24 nga masat i referoheshin te kalimit të shpejtësisë maksimale të lejuar jashtë vend banimit, nga të cilat 5 nga te kalimet ishin me më shumë se 50 km/h. Krahas kësaj, janë sankcionuar 2 shkelje të shpejtësisë paraprak në vend banim, si dhe janë sankcionuar 25 lloje të tjera të kundërvajtjeve në komunikacion. Ndryshe muajin e kaluar janë shqiptuar gjithsej 905 masa për tejkalimin e shpejtësisë në rajonin më të gjerë të Pologut, ndërsa në zonën e Gostivarit në 2 muajt e fundit numri i masave të tilla ka qenë 529. Sektori i punëve të brendshme Tetov apelon tek drejtuesit e mjeteve që të rregullojnë shpejtësinë e tyre sipas kushteve të rrugës brenda dhe jashtë vend banimeve, sepse tejkalimi i shpejtësisë ende është shkelja më e shpeshtë në këtë zonë dhe një nga shkaktarët më të shpeshtë të aksidenteve në komunikacion. Zyrtarët policorë të SPB Tetov, departamenti për parandalim, dje kanë mbajtur takim me menaxhmentin e disa institucioneve të arsimit të lartë dhe klubeve sportive në Gostivar, tek të cilët shkollohen ose performojnë shtetas të huaj, kryesisht nga Republika e Turqisë. Në takim, zyrtarët policorë u njohën më nga afër me dispozitat e ligjit për të huaj, dhe veçanërisht në mënyrën e regjistrimit dhe çregjistrimit të personave të huaj dhe rregullimin e duhur të qëndrimit të tyre në zonë, përkatësisht në vend. U sugjerua dhe drejtuesve të institucioneve dhe klubeve sportive që në vazhdimsi të respektojnë dispozitat ligjore për të mos u përballur me sankcionet e parapara. Në anën tjetër, zyrtarët policorë kanë njoftuar se gjithsej 170 studentë të njërit prej institucioneve janë regjistruar me kohë dhe me vendbanim të rregulluar, se edhe në të ardhmen do të kujdesen dhe do të respektojnë më shumë ligjin për të huajt dhe njëta gjë vlen edhe për klubet sportive. Një takim i tillë është planifikuar këtë muaj edhe në Tetov.